Se më mure damën. Se qa ke të thonë? Për që gjaj me ke qa që e fo gjizë. Dy gra? U. Se që, a një mes ki qef mi pas dy gra? A për që ta ledzova të runin? O, ba, i shpetje. A për një mes ki qef mi pas dy gra, veç pëthu që shtu se është pëndershme. Jo, valojës. Tu i njave bot për mdel. Me marë, dikush me më thoni, tham ju se kam një që. Po, është sa dyja. Po, dikush më shumë YouTube e thot, ose dy burra. Ose dy burra. Ose dy burra, po. Okej, okay, e kena dhe një pytje të shkurt. Për 5 minuta, përgjigjet shkurta, të mira edhe kreativ. Sa ma shkurt, sa ma shkurt përgjigjet. Po, po, dhe dashtën, lejrës të gjëmëve, zonja pytja vëzë është. Tri. Pytja është. Qka nuk i qef me i pas dy? Po, që një ekipë, po dy s'ki qef me i pas. Po, për shambull, one po thëm një, s'kom qef me i pas dy kry. Koka. Shumë. Në gjenjë që dhe për shambull. Ta në puna. Ja u qëllë rrugën, o gëtë. Dur shmajta. A që unë kom qef mi pos dy se jo majtak. Kam qef mi pos dy kredia. Dy puna. Se? Prites. Dy puna. Prites, lodhje. Pos dy puna, më lodhje. Ma mirë një. Po, ma mirë një, mu pagu shumë, apo? Po të, jo dhe 2 a 3 e mu ballam, mes me pas kur gjë. Ka 2 orë të punu. Lotrime ka shru një YouTube, 2 gra shqiptarë s'kan qef mi pas, ama një dashnore po. Lojle. Një po thu, bolla. Një o bën, se avdi para vatës më në herani. Po, a... Një atë dy bën, dy të hukia. Tu, bolla, e vërtet është. Ti koke mirë? Po. Me një gojle vestu e tu. Sa gajle unë një pas njëri gjatë jetës, a? Unë mendoj se dyftyra, s'kam qep një pas. Mos më bëhë kështu dyftyra, s'a dyftyra kështu ta manë, bukvalisht. Dyftyra, mos më bëhë dyftyra. Po, po. Shumë njerës dhe na funksionojnë me dyftyra, a? Me dy personalitete. Me dy karaktere. Me dy karaktere. Qërë është aftësi, kërë e mena? Po. Aftësi është? Së zdenë gjithë koshme, po. Dy kuzhina. Sa shumë i qdash në pregatita? Jo, nuk pritej se e kam kuzhinjerin, po kështu që pritej tani me hime pastru. Ka një ki kuzhinjerin e ki kështu personal që e paguna? Po, po e kam benin. Bashkëshorë. A, pa. A, një, apë pagun? A, benin, benin, të falja bëni benit. Të falja benit. Gjithashtu. Benin, po e kom pagu bajagimir, 4.000, kemi njaftën. Që e pas ke pagu për të njetën? Për të njetën, apo? Po, valo, e te e pas ke kry, a i ko ka bërës të madhë, bënja dy kuzhina le të gatun dyat. Dy kuzhina dyat me gatun. Kalof shi të mirë. Unë po besoj që Benin kështirë në këto momente, po të gatu e së pëmunët, apo? Po, dhe, po, dhe, se e këna nëzorë me bukë ndorë. Po.